që nga themelimi si parti politike, Lidhja Demokratike e Kosovës asnjëherë nuk e ka pasur më të paqartat se kush do të jetë udhëheqësi i saj për 4 vitet e ardhshme. Derisa me 2006 në Kuvendin e njohur si Kuvendi Karrigeve, ku pas vdekjes së Imer Mushkolajës, Ldk nda në 2 grupe të Fatmir Sejdiut dhe në Gjadacit. Sot në Ldk, numri atyre që duan të marrin partinë në dorë është edhe më i madh. Për post liderit aktual Isa Mustafa, i cili ka paralajmëruar se mund të pretendojë edhe mandatin e tretë në krye të partisë, tashmë edhe nënkryetari Ldk-Së dhe deputetja më votuar femër Vjosa Osmani kanë paralajmëruar se mund të hyjnë garës për kryetar partie. Gara nuk përfundon me kaq. Që mësë miri këtë din Kuvendi i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pra, ne mund të kemë mendime personale. Unë besoj që tash nuk është mirë që në askush në Lidhjen Demokratike të Kosovës të deklarohet për këto mendime. Ne do t'i kemi 355 delegat të cilët do të votojnë liderin e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe ata do të vendosin se vërtet a është mirë të bëhet ndryshim apo është mirë të shkohet me të kaluar, sepse ata janë njerëz që i ka zgjell antarësia e Lidhjes Demokratike që të mendojnë më së miri për partinë. Kjo gjithsesi tash i mbetet të shihet gjatë procesit. Neve si kryetar degë, në këtë rast edhe si kryetari i degës, na mbetet që atje ta zhvillojmë një proces të marrë, mirë, që të zgjidhim struktura të forta dhe të bëjmë delegimin e njerëzve që ne konsiderojmë kanë me qenë njerëzit më të devotshëm për mbrojtjen, thëmë kështu, edhe të interesit degës, edhe të njerëzve të Ldk-Së të Mitrovisët në Kuvendin e përgjithshëm, dorsa kjo mbetet të shihet në Kuvendin e përgjithshëm se kush do të jetë kandidat dhe në varësisht prej mbështetjes të cilët do ta merr në Kuvendin e përgjithshëm për neve do të jenë të pranueshëm dhe të ecum atutje. Shqoni, ne në Ldk edhe statuti dhe ja lejon çdo njonit me pas ambicie. Do mund çdo njonit, edhe ata që janë kryesi, edhe ata që janë kryesi, edhe pse ka rregullat të cilat duhet me i respektu. Shpallja, nominimi, kandidimi i çdo njonit që dëshiron bëhet në Kuvend të Ldk-Së. Ato është përcaktuar me shumë qartë. Çdo gjë tjetër përtej kësaj nuk mund të mohohet, askuj e drejta me thonë po do të jem kandidat, po vetë thonja po do të jem kandidat nuk është kandidat. Ka shpreh një vullnet mirë cili do të qoftë dhe e respektoj unë, por bëhet në Kuvend Lidhjes Demokratike të Kosovës, sepse ashtu është e normuar kjo me statut Lidhjes Demokratike, është shumë e qartë se si bëhet edhe vetë nominimi aty, edhe kush do të jetë nuk mund të flasë me emra, sepse s'mund të di, mund të ketë thatë ju edhe vullnete, edhe shprehje, edhe deklarime, por nuk është e imja të them se ky apo ai do të jetë kandidat, sepse këto zyrtarizohen, e vetmja kandidaturë zyrtare që mund të bëhet është në Kuvend Lidhjes Demokratike të Kosovës. Jashtë kësaj janë vetëm deklarime, shprehje të vullnetit të lirë, vullnetit politik, partijak, dëshires, ambicies që kreti martë normale këtu, por këtu janë zyrtare dhe të pranueshme apo të papranueshme, vetëm kur bëhen në Kuvend dhe kur miratohen nga delegatët ashtu siç e parasheh statuti i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe unë edhe herë po e them nuk mund të flas për emra, për asnjërin, këto që i thonë janë për folje, përmenden edhe emra të tjera, por është vetëm të mos them koleareve, po është normale, kur ka zgjedhje dhe mund të përmenden. Është edhe një prej njerëzve më të fuqishëm në këtë parti, tash e 2 dekada, Agim Veliu, i cili po përflitet që mund të jetë përcaktues se kush mund të jetë kryetarshëm i Ldk-Së, pa përjashtuar që edhe ai të hyjë garës, ndonse publikisht asnjëherë nuk e ka thënë. Pos Veliut, tash e sa kohë po flitet për një emër të ri, i cili edhe mund të jetë kompromisi,
Ai kujtimshalës, i cili duket se ka mbështetjen edhe të kryetarit të PS Ismet Beqiri, që doli të jetë befasia në zgjedhjet e fundit lokale, ku kishte fituar PN pa balotazh. Ndërkohë ekspoze ka mësuar në detaje se si aktualisht është harta e votave për kryetarin e ri të partisë. Mustafa vazhdon të jetë një riu me fuqi e delegat dhe i cili ka strategji të qartë se si ta rimarrë partinë edhe për një mandat të tretë. Ai po pretendon që përmes 3 degëve të mëdha ka marrë edhe një mandat postin e kryetarit të partisë më të madhe opozitare në vend. Mustafa mund t'i ketë deri në 120 delegat nëse arrin ta fitoj Ferizajn me kryetarin aktual Arsim ta fitoj Prizrenin me Driton Selmanajn dhe Mitrovicën dhe krye me Safet Kamberajn. Ndërkohë që ka mbështetjen e Rahovecit, ku kryetari është zgjedhur Abdullahoti dhe disa delegat nga disa komuna të tjera, si dhe nga Prishtina. Degët e Ldk-Së, përmes të cilave Mustafa po beson se do të marrë edhe një mandat, duket se kanë telashe serioze. Në 2 prej tyre, në Mitrovic dhe në Ferizaj, pati edhe rraje fizike. Derisa në Mitrovic pas rrahjes ndërmjet përkrahësve të Safet Kamberajt dhe Faton Pecit, ekspoze mëson se mund të ndodhë që të pezullohet i tërë procesi deri pas përfundimit të Kuvendit zgjedhor të Ldk-Së. E gjitha kjo mund të ndodhë për faktin se Peci aktualisht ka mbështetjen më të madhe dhe mund t'i fitojë zgjedhjet në këtë degë, gjë që për Mustafën duket të jetë një problem serioz sepse mund t'i ketë 14 delegat kundër. Në të njëjtën kohë është marrë edhe Kuvendi në ndegës qendra, ku atje në hapjen e takimit ka qenë prezent zoti Hoti, ku është një prej nëndegëve më të forta dhe më të mëdha të Ldk-Së në degën tonë atje, ku kanë qenë prezent dikun afër 400 qytetarë prezent, domethënë që edhe ato është ra në shikim si ka pat njerëz të cilët janë interferu edhe nga parti tjera dhe kështu nga kryesuesi i atij Kuvendi ka pat një keq menaxhim të skajshëm të këtij procesi dhe ne kemi vrejt dhe kemi marrë informata se pikërisht këta, domethënë barësit ose përgjegjësit e këtyre 2 kuvende kanë qenë ata të cilët me të vërtetë kanë menaxhu keq dhe kështu ka pat një acarim thëm situatës në Kuvendin e ndegës qendra dhe ka ardhur deri te ne eksesi i cili për neve është eksesi i izoluar, po sido që tjetë ka qenë i dëmshëm për procesin e degës tonë në Mitrovic. Kam përshtypjen se zoti Mustafa me çdo kush po dëshiron që ta mbaj primatin e partisë, tjetë në krye të partisë edhe për një mandat, dhe nëse shohim incidente që kanë ndodhur, mirë po dhe disa të tjera që nuk janë raportu, atëherë del se pikërisht njerëz të zotit Mustafa janë ata që qysh nga aktivet në ndeg dhe deg, po e përgatisin terrenin që në Kuvendin zgjedhor, i cili do t'i ketë sipas statutit Ldk-Së 355 delegat, të tërgohen delegat, pra nga degët e partisë, cilët janë në mbështetjen mas të madhe të zotit Mustafa. Duke pas parasysh po ashtu se po sipas statutit të Ldk-Së duhet që për një kandidaturë të votojnë gjysma e delegatëve të pranishëm plus një vot, atëherë kjo për mua e pamundson ose e vështirëson shumë ambicjen e të tjerëve për të kandidu, për shkak se qysh në start zoti Mustafa është në përparësi, duke qenë se është në krye të partisë, i ka njerëz të vet në për deg të partisë gjithandaj vendit dhe e ka më të lehtë që ta reafirmoj edhe një herë kandidaturën e tij me mundësinë që të rizgjedhet kryetari i partisë. Normalisht që ne kemi komunikuar me përgjegjësit e degëve përkatëse dhe do të shohim hapat e mëtejm. Dega Mitrovicës aktualisht është procesi i pezulluar, dhe do të mbetet me u pasë si do të procedohet me tutje, se si do të zhvillohen atje zgjedhjet, sepse duhet me pas çfarë çdo njëri, kudo ku ka të lashe, ne nuk mund të lejojmë të dëmtojmë partinë për hatër ose për hir të asnjë individi. Funit nuk jam ajo që vendosi, po mund të marrim fare, mos marrim fare zgjedhjen në X degën, por nuk lejojmë u dëmtu procesin përgjithësisht. Por të lashet që ka lidhja demokratike e Kosovës në Mitrovic janë edhe më të mëdha. Për herë të parë, kryetari i kësaj dege, Safet Kamberi, ka rrëfyer në ekspoze se pati edhe një incident tjetër në një nëndeg, në ditën e njëjtë kur në praninë të Abdullahotit pati përplasje e incidente në nëndegën qendra.
me zotin Rugova kemi qenë Kuvendin e Nëndegës Ilirida, i Shtavniku, dhe ne kemi vrejt ato si nuk ka pat kushte për të vazhdu këtë proces, përveç që ka pat një përzirje të njerëzve të Ldk-Së që ka nërë prej Nëndegëve tjera, mirë po përveç kësaj ato ka pat edhe interferim dhe prezencë të njerëzve dhe votuzve të subjekteve tjera, dhe kështu ne e kemi paralajmëruar kryetarin e Nëndegës se ky Kuvend nuk mund të vazhdon punën kështu, sepse këtu duhen zgjedhë strukturat e Ldk-Së nga vetë njerëzit e Ldk-Së dhe jo të interferohen anëtarët e subjekteve tjera, mirë po kemi hasur një pa dëgjshmëri nga kryesuesi i këtij Kuvendi ose i kësaj mbledhje, sepse ka qenë një numër i bukur i madh i njerëzve prezent ato, dikon mbi 300, dhe ne kemi kërkuar që të shiqohet mundësia për të vazhduar atutje, mirë po gjithherë të i pat parasysh dhe rregullore mbi procesin zgjedhor atje, mirë po përveç kësaj ato ka pat edhe ofendime të drejtuara në raport me zotin Rugova dhe mu personalisht, mirë po në veçanti në raport me zotin Rugova nga kryetari i Nëndegës, i cili ka menaxhuar dhe Kuvendin, dhe ne kështu e kemi paralajmëruar kryetarin e Nëndegës se ky Kuvend nuk mund të vazhdon punën më atutje, sepse për neve është i përfunduar dhe kështu ne kemi dalë nga ky Kuvend me zotin Rugova dhe kemi lëviz në drejtim qytetit. Hiq të mirë pritura dhe të dëmshme për Ldk-n po i cilëson incidentet në Nëndegë deg të këtij subjekti politik, sekretari i saj Ismet Beqiri. Bazuar në përgjithësinë dhe kompetencat që ka në parti, ai pretendon se ka zbuluar se kush qëndron prapa incidenteve në Mtruic. Të bëhemi të sinqertë, edhe kjo mundësi nuk përjashtohet. Por unë tash nuk dëshiroj me lënë fajsin tek ata që janë me mision, noj emisar, noj i porositon, mund të ketë raste, dhe unë besoj që ka raste të tilla. Por përgjithësia na takon gjithë neve që i organizojmë zgjedhjet mos me lejuar për atë sa ka mundësi njerëz të tillë me depërtu. Sepse nëse në Nëndegë marrim pjesë 400 vetë, unë ju siguroj, edhe jam i bindur që nuk janë gjithë Ldk-Së. Jam i bindur për këtë, që ka ndodhur mos gabohem në Mitrovic në një rast, edhe si ka ndodhur në Ferizaj. Tash unë nuk them që ato nuk janë shumicat Ldk-Së, as nuk adresoj tash fajsi, sepse s'duhet të më keq kuptojnë ata që kanë shfaq pak kënaqësi, por se mund depërton dikush që s'ka lidhje me Ldk-n, unë jam i sigurt. Edhe një gjë duhet me pas parasysh. Kuvendet zgjedhore nuk janë kuvendet regjistrimit të anëtarëve të ri të Ldk-Së. Janë disa gjona në kuvendet zgjedhore, duhet të jenë njerëz aktivistë dhe primtar, anëtarë të Ldk-Së, janë kriteret se si bëhet kjo, dhe jo gjithkush me ardha ditë me thonë po bëhen anëtar i Ldk-Së ose jam Ldk dhe unë vendosi për struktura. Këtu duhet me pas kujdes dhe kjo përgjegjësi i bie degëve dhe i bie Nëndegëve, gjithsesi kryetarëve të degëve dhe kryesive të degëve edhe kryetarëve të Nëndegëve me kryesitë e tyre, kështu që unë besoj që do të kalohen këto situata, po e them edhe një herë, janë të pakëndshme, janë të papranueshme. Edhe bastioni tjetër i Mustafës, dega Ferizajt, nuk është duke kaluar fare mirë. Në 2 Nëndegë të kësaj dege ka pasur raje dhe delegatet e Muharrem Sfarqës, të cilit po i rrezikohet seriozisht mandati në krye të kësaj dege nga kundër kandidati Blerim Grajinca. Ndërkohë bastioni i tretë i rëndësishëm i Mustafës Prizreni, ende nuk dihet saktësisht se kush do të triumfojë. Driton Selmanaj, si i afërt i kreut aktual, apo Anton Çuni. Kësaj Mustafa po mundohet të sigurojë sa më shumë delegat që në fund do ta votojnë për kryetarët e Ldk-Së. Edhe në degën e Vushtrrisë, ku në garë përveç kryetarit aktual Hysni Gërguri, potencialisht Xhafer Tahiri mund të jetë kundër kandidatit i tij. Përpos Mustafës, si më të fuqishmit janë Lutfi Azira Gjinveliu me nga 70 deri në 80 delegatë secili. Nga ky konstalacion i forcave në Kuvendin zgjedhor prej 355 delegatëve, duket se asnjëri kandidat nuk e ka fuqinë që pa ndonjë marrëveshje t'i fitojë zgjedhjet. Është edhe nënkryetari Lutfi Azira, i cili ka përmendur këtë formulë në mënyrë që Ldk të arrijë të ketë zgjedhje të qeta dhe ta tejkalojë këtë proces pa ndonjë tronditje, siç ka ndodhur me 2006, kur partia dikur më e madhe në vend u nda në dysh. Edhe analisti politik Imer Mushkolaj ka theksuar se mund të ndodhë që të arrihet ky kompromis, ku Mustafa të zgjedhet kryetar derisa Lutfi Aziri të jetë kandidat për kryeministër nga kjo parti politike.
Zoti Aziri e ka përmend se është mirë, ose do të ishte mirë që ai të jetë një kandidat konsensual për të zgjedhur në krye të Ldk-Së. Por nëse kjo është e pamundur, atëherë nëse kjo nuk ndodh, por nëse kjo thjesht është një pengesë për zotin Aziri, atëherë unë nuk pres që zoti Aziri të ketë sukses që ta marrë primatin e partisë, por do të jetë zoti Mustafa ai i cili do të vazhdojë ta ketë primatin. Mund të ndodhë edhe një marrëveshje në mënyrë që ta zëm zoti Mustafa të vazhdojë që të kryetari i Ldk-Së, ndërkaq zoti Aziri të jetë kandidat për kryeministër në zgjedhjet kurdo që ato mbahen. Pra, varet shumë se si do të merret vesh brenda Ldk-ja, por gjithmonë do të ketë pretendent të cilët do të jenë të pakënaqur, si janë të pakënaqur edhe tash me zhvillimet në Ldk, falni, edhe me idenë se nuk po mund të krijojnë ose të sigurojnë, të them, hapësirën e duhur për tu kandidu. Kem pas në zgjedhjet e fundit në Ldk rastin e Vjosa Osmanit, e dim se si ka përfundu ai rast, dhe pikërisht zonja Osmani, e cila gëzon një mbështetje shumë të madhe të njerëzve të Ldk-Së, mos harrojmë se i ka fituar 60.000 vota pikërisht për shkak se është shfaq kundër zotit Mustafa, jo besojon për ndonjë arsye tjetër madhore, do duhet që të kapitalizonte këtë mbështetje me kandidimin e saj, por është gjithnjë më e vështirë në bazë të rregullave që i ka vënë Ldk-ja që kjo të ndodhë. Kështu që nëse Ldk-ja vërtet dëshiron që ta zgjerojë garën, ta hap garën, të krijojë mundësi edhe pretendentëve tjerë, atëherë do duhet spari që të shoh mundësinë e modifikimit të rregullave zgjedhore, të cilat janë vendosur nga partia. Dhe ta zëm nëse do të jetë kusht ose do të vendosej kusht që për një kandidaturë të jetë mbështetja e 50 delegatëve, ta zëm, atëherë kjo do t'i krijonte mundësi 6, madje edhe 7 kandidatëve që të kandidojnë për të parën e Ldk-Së. Isa Mustafa në një intervistë për Blic intervju ka theksuar se gara në Ldk do të jetë ferr dhe se në kryet e saj mund të vijë një njeri që ruan Ldk nga përçarjet e mundshme. Po nuk e të reashtoni, nuk e keni hedhur veten jashtë garës. Tash unë jam shumë interesuar që ne të gjejmë një zgjidhje në Ldk e cila ka me majt unitetin e Ldk-Së, e cila ka me majt dhinë e Ldk-Së, themi atë vid rrugovjanet e Ldk-Së, edhe cila ka me rrit Ldk-n. Ndërkohë, ish presidenti Fatmir Sejdiu ka arritur që disa nëndek të Prishtinës, ku pati edhe përplasje fizike, të marrë delegat dhe që nuk e ka përjashtuar mundësinë që të hyjë garës për kryetar partie. Në degën që njihet si ajo tas ligjes, ku edhe banon Fatmir Sejdiu, ka fituar krahu i tij. Florian Dushi e ka mundur Bajram Gecaj, që konsiderohet njëri afërt me Isa Mustafën. Gecaj për humbjen e tij ka një shpjegim interesant. Si herët, po i ngrisin aspiratat. Edhe qëllimi ka qenë që të fitoj një anë, mos fitoj anë tjetër, dhe ajo ka ndodhur. Ka fitu një anë e cila ka pas individ ma shumë, vota ma shumë, që është po në këtë në ndegën në ndërni ka fitu kryesisht krahu i Fatmir Sejdiu. Pra, unë rajonit të Astigjes, unë jam 2 shtëpia ndërmjet me Fatmir Sejdiu, edhe për arsyet unë besoj jo fort logjikshme, ka qenë një rivalitet me mu, për shkak që unë kam qenë këshilltari kryeministit Mustafa dhe kam qenë në qeverinë kryeministit Mustafa, dhe pse unë mund të them lirisht që gjithmonë kam pas marrëdhënie të jashtëzakonshme me Fatmir Sejdiun, po si duket ata për krasit e tina, ka ndesh me çdo kusht që të fitojnë ata delegatët të cilët shkojnë në degë, që pastaj kjo të shtyhet me tutje edhe në zgjedhjet qendrore. Fatmir Sejdiu, ish kryetari i Ldk-Së, ka theksuar se zgjedhjet në Ldk duhet të monitorohen nga një numër i madh njerëzish, me që sipas tij ndikimi dhe preferencat e kryetarit aktual janë të mëdha. Se ajo është bërë mirë ta zamë në procesin e përparshëm, që mendoj se nuk ka qenë korrekt, nuk ka qenë transparent, nuk ka qenë i tillë që ka respektuar normën flas dhe filozofinë e Ldk-Së, edhe për proceset e ndjeshme të zgjedhjeve, dhe tipët shansa prej atyre niveleve ma të ulta të aktiveve të Ldk-Së përkatësisht në nëndek të transformuara nga zgjedhjet e mëparshme, dhe së fundi që kjo të përcillet me ritmin statutar apo me ritmin parapara, sepse Ldk-ja edhe në kohë të okupimit nuk ka humbur asnjëherë ritmin e vet. Cikli 4 vjeçar i zgjedhjeve ka qenë një cikël që është zgjedhur në kohën kur është bërë me 4 vjet, se në kohën fillim kem pas një mandat më të shkurt dhe është bërë, po them me kohë, vitin apo zgjedhjet e kaluara ka përcyer 1 vjet, që nuk ka qenë rregull, pa ndonjë arsye të madhe, dhe unë mendoj se edhe tash nuk duhet pritur që të ketë ndonjë kazus, ta quajmë të veçantë, për të shtyrë proceset zgjedhore.
Dhe këtu posaçërisht prapë është tepër e rëndësishme që kjo të kryhet ta quajmë me një unison, me një ta quajmë trajtim të barabartë të gjithë hapësirës së shtrirjes së Lidhjes Demokratike të Kosovës, asesi nuk është e pranueshme dhe nuk do të ishte në rregull që ajo të parcializohet në deg caktuara dhe të monitorohet, flas nganjëherë sikur flitet, nuk e di sa është e saktë, se do të jetë me ndonjë ekip të vogël të njerëzve që do të monitorojnë procesin. Procesin duhet ta monitorojnë mbi bazë të përgjegjësisë shumë dhe shumë ekipe, dhe ai monitorim nënkupton respektimin e rregullave, monitorim nënkupton inkurajimin që të përfshihet antarësia e gjatë sa më shumë. Ai monitorim nënkupton po ashtu të njëjtën kohë që mos ketë ndërhyrje të tipit të zam të fushatave që mund të fushatave jo pozitive, do thëja në këtë rast, që mund të prishin esencën e një procesi i cili duhet dalë gjithmonë flas me kualitetin final si duhet. Kryesia në qendrën e Lidhjes Demokratike të Kosovës për të menaxhuar në mënyrën më të mirë të mundshme procesin e zgjedhjeve ka formuar dy organizma. Me vendim të kryetarit Isa Mustafa dhe të kryesisë kanë formuar një komision për ankesa gjatë procesit zgjedhor. Por përveç kësaj, Ldk ka shpërndarë në nivel Kosovën e për degën në deg edhe antarë të kryesisë për të monitoruar procesin. Nëse për rast gjë tjetër, zyrtarët e Ldk-s janë të sigurt për një gjë. Jo që s'mund të përsëritet, po besoj që asnjë shans nuk ka kjo të ndodhë. Unë mendoj që secili prej nesh, veçmas ne që kemi përgjegjësi më të madhe dhe kompetenca dhe përgjegjësi, kemi për obligim me shku procesi ashtu siç duhet dhe kemi bërë maksimumin që kjo të ndodhë. Edhe unë jam i bindur që delegatët e Kuvendit të degës, të nëndegëve, delegatët e Kuvendit qendror të Ldk-s janë aq të pjekur, janë aq të përgjithshëm që nuk do të lejojnë për asnjë çmim me i shku kushtimisht pas askujt i cili në çfarëdo forme i bën dëm Lidhjes Demokratike të Kosovës. Normat statutare ose statuti i thotë gjonat shumë qartë. Unë besoj që kryesia degës Ldk-s në Mitrovic duhet ta menaxhojë më mirë, posaçërisht tash pasi që ka ndodhur ky incident, në mënyrë që mos të ketë incidente. Unë besoj që kjo do të jetë në koordinim me kryesinë qendrore, edhe nuk besoj që do të ketë, por ju siguroj që në kuvend të Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk do të përsëritet kuvendi i vitit 2006. Ja, unë jam shumë i bindur se Ldk-ja dhe strukturat e saj dhe njerëzit e saj përgjithësisht nuk do të lejojnë një gjatë tillë. Unë konsideroj se 2006 ka qenë një shkollë për neve e cila nuk guxojmë në asnjë formë që ta lejojmë që të përsëritet, dhe ne jemi shumë të bindur të pa parasysh pritshmërinë e opinionit kosovar tek Lidhja Demokratike. Ne duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe do të dham secili prej neve, secili zyrtari i Lidhjes Demokratike maksimumin që më të vërtet nga ky proces të zgjidhen njerëzit më të mirë dhe ta realizojmë pritshmërinë e qytetarit që Lidhja Demokratike nesër ta fiton ngaren nacionale dhe bën qeverisjen e shtetit, e cila shihet se përfundimisht Lidhja Demokratike i duhet këtij vendit dhe Kosova ka masë nevojë për një Ldk të fortë dhe për këtë pothuajse strukturat e Lidhjes Demokratike dhe përgjithësit kryesor janë masë të vetëdijshëm. Kryetari dhe kryesia kanë për detyrë menaxhu procesin, kanë për detyrë statutare, kanë për detyrë me u marrë me çështjet dhe problematika të cilat hasen. Por jo dhe të bëjnë kombinatorika të cilat i përzgjedhin kandidatët, delegatët e të tjerë për të fituar njerëz të tyre në degë dhe pastaj për të ardhur ata në kuvendin e Ldk-s. Dikush po e mbaron terrenin për të zgjedhur kryetar duke nisur nga baza. Nuk mendoj se është e shprehur kjo çështje dhe mendoj se lobimi, bashkëpunimi, koordinimi janë normale brenda slazave të garës, sepse Ldk-ja, demokracia e brendshme e Ldk-s është demokracia e deleguar dhe normalisht kjo është industria. Por bëhet e kontrolluar. Nuk besoj që është. Dhe e ndikuar. Nuk do të jetë e kontrolluar dhe deri tash nuk ka mujt me kontrollu kurkush. Ldk-ja ka guximin intelektual dhe politik, njerëzit Ldk kanë guximin intelektual dhe politik, që nëse ka tendenca për kontroll ta mundin atë tendencë dhe të shfaqin interesin më të madh të Ldk-s. Sekretari i përgjithshëm i Ldk-s Ismet Beqiri
ka pasur edhe një kërcënim për këdo që tenton ta përsërisë skenarin në Kuvendit të Karrigeve të dhjetorit të 2006-s. Njerëzit janë as të pjekun, e besoj edhe kemi marrë mësim, sepse neve na ka kushtu. Nuk duhet me injorue faktin që në vitin 2006, ajo çfarë ka ndodhur, sepse unë jam një ndër delegatët që kanë marrë pjesë në gjitha kuvendet e Lidhjes Demokratike të Kosovës, që nga themelimi, në gjitha kuvendet, dhe domethënë ke pas mundësi me i po në gjitha zhvillimet, evolimet, qoftë para lufte, pas vdekjes presidentit rrugove, por jam i bindur që 2006 do të jetë një rast i cili s'ka rëndësi ka zgjatë 30 sekonda a 1 minutë, nuk ka qenë mirë, na ka bot dëm, kështu që po e porosish secilin që mendon pe atyre edhe pretendentëve që mendon që dikush do të shkoj pas dhe do të bëj ekses veç për hatër të Ismet Beqirit, cilit do të qoftë, unë mendoj që do ta ketë gabim. Edhe kjo nuk duhet ndodhë, sepse është mbi të gjithë ne, është Lidhja Demokratike e Kosovës, është kjo logo, është programi Ldk-Së, është e kaluarja, tashme edhe ardhmja Ldk-Së, sepse edhe kaluarja edhe tashme edhe ardhmja Ldk-Së lidhen ngushtë edhe me të kaluarmen edhe tashme në të ardhmen e vendit, kështu që përgjithësia është shumë e madhe se sa ambicia individuale e cili do të qoftë prej nesh. Dhe unë mendoj që Ldk-ja ka kapital njerëzor dhe përgatitje të tillë, nivel të tillë që atë ka qenë si ka qenë dhe nuk do të përsëritet. Vjosa Osmani, edhe pse ka përlajmëruar se mund të hyjgarës, ekspoze ka mësuar se ajo aktualisht nuk ka mbështetje në strukturat partijake, përpos mbështetjes nga elektorati i Lidhjes Demokratike të Kosovës, siç u dëshmua nga zgjedhjet e vitit 2017, ku mori mbi 60.000 vota. Osmani, e cila në zgjedhjet e fundit brenda Ldk-Së humbi përballë sa Mustafës për shkak të rregullave statutare, ka theksuar se kërkon ndryshimin e mënyrës së zgjedhjes së kryetarit, ku një kandidat për të garuar për kryetar fillimisht i nevojitet aprovimi kandidaturës nga gjysma e 355 delegatëve të Kuvendit. Mbetja jashtë e Vjosa Osmanit, as kryetare dhe as kandidate për kryeministre mund të rezultojë me largimin e saj nga partia dhe ta ofrojë atë me VV-n ose ndonjë parti tjetër. Ldk sot dele para në zgjedhjet sipas sondazheve, por betejë e brendshme zgjedhore saj dhe ato që dalin si përfundimet do ta përcaktoj fatin e saj në kutitë e votimit. Gara elektorale në të cilën ndodhet sot Ldk në fakt nuk është me partitë të tjera. Ldk është në garë me vetveten, në garë me sherret, hiret dhe miskinitetet e brendshme dhe si do të dalë kjo garë do të varet edhe rezultati zgjedhor. Aq sa shihet sot, Ldk po e humb garen me vetveten, duke ndryllur e ndryshuar vullnetin e aktivistëve. Vullneti i ndryllur sot i aktivistëve mund të përfundojë me vullnet të humbur të votuesve. Këtë frikë, gllapëritësit e saj e kanë të fundit.